kush e zgjoj Johnin? Për të parë vërtet, mund mos jenë sytë ato që na duan. E njëri të pyetje, mira përgjigje. Çdo javë në Radio Tirana. John, mos më dëgjo me vesh, që të merre me vesh. Somnambul. Humorin gjithë si mësuesit u dha guxim ndjekse që ta pyesnit. Na thoi, çfarë ke fituar nga ndryqimi hyjnor? I e bërë hyjnor? Jo, e përgjigjë mësuesit. I e bërë shenjt? Jo, e përgjigjë mësuesit. Por atë çfarë i bërë? Jam zgjuar. Faleminderit Orgest Azizi për atë që sapo lexove. Të dashur dëgjues, ne u rikthyem dhe këtë javë në Kush e zgjoj Johnin. Un jam kam kënaqësinë e madhe të jem me një filozof, me një profesor të filozofisë që nuk jeton në Shqipëri, jeton në Francë, por sa herë vjen në Shqipëri ne të gjithë bëhemi, mblidhemi për të biseduar dhe për të çmallur, dhe jo vetëm nga pikpamja njerëzore, por edhe nga ajo intelektuale, do thoja unë, se na mungojnë njerëzit që komunikojnë filozofikisht mirë, do thoja unë, profesor. Shumë faleminderit që erdhët në Kush e zgjoj Johnin. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën, shumë kishte dhe grishte bjo ftesa vetëm për të folur në radio, sepse është një medium shumë interesant. Shumë interesant ndoshta për mua pas për sallës auditorit për komunikimin. Jo, është komunikim i drejtë për drejtë me veshët e njerëzve, ndoshta radio. Pikërisht. Prandaj këtu dhe grisha bëhet më interesante nga titulli e emërtimi i emisionit. Kush e zgjoj Johnin? Është raport i fjalës me veshët, ku je filozof, her pas here profesor, ose pak më si më dhemi si punë e ime. Raporti thell-thell komunikativ që supozohet të ndërtohet, është ai mes një kapaciteti mendimi, po themi, apo një tentative për të ndërtuar shtigje mendimi, dhe takimit, ose mundësive të takimit të këti kapaciteti, që është ndërtim në udhësi, për me ndërgjegje tjera. Ndërgjegje tjera. Kështu që thell-thell, si që thoshtë edhe Nietzsche në të shkrimet e veta pak provokuese, filozofi në një farë mënyre është i domosdoshëm të ketë ose të ndërtojë një raport të caktuar me veshin. Me veshët e të tjerëve. Ndoshta edhe me veshin e vet, po ajo është pastaj një ndoshta duhet të flasë të tjerëve që të ndjejë më mirë veten e vet. Një shkëmbim veshësh, do thoja unë, sa më i harmonizuar në koncept dhe në idera të mirë vendosura, është ajo që e bën atë fushën filozofike që tjetë e tilë mbase. A është objektivi, që t'i ketë përshkëmbim veshët dhe t'arjet një loj harmonie. Një harmonie që është ndoshtë një harmonie nivelli 2, jo harmonie nivelli 3, që dhe t'jetë ajo harmonia spontane e përdiqëmëris. Ndoshtë e ideja e filozofit është që ta turbulloj pak të harmonie në nivelli 3, ta t'i mbylli veshët e parë, po themi, të vardylli për ta vazhduar metaforën të veshët e parë, për të kapur për ndoshta nivelin një veshi më esencial, më të thellë tek njerëzit, që është ai veshi ku dëgjohet zëri i arsyes, zëri i mendimit, diçka e tillë, dhe aty të vendosë një harmoni e re mes asaj çka ai do të thotë, se do të bëj, dhe asaj çka të tjerë do të mund të dëgjojnë nga ai. Në një farë mënyrë, do të thënë, filozofi është i detyruar të jetë si Ulixi, si Odiseja, me rremtarët e vet, të cilëve u detyruar të vinte dyll në vesh që ata të mos dëgjonin këngën për vrastarët të sirena. Po që Ulixi vetë për të arritur maksimumin e dijes, duhet të vetëm të mund ta dëgjonte, dhe që pasaj të mund ndoshta të përcillte atyre diçka nga zëri i sirena. Kështu që gjithë kjo puna e zërit, e veshë, e dëgjimit, është një çështje thelbësisht filozofike. Ne sot një audio diçka, audiometria, audiofonia, audiostrategji. Ndaj, nuk dalim kur nga veshë, kur filozofi hynë në radio, ta ma... Hynë fix në veshën e njerëzve. Atër dhe ne do mundohemi që t'i zhblokojmë pak veshët sot, të vetes son edhe të digjuzve dhe të Johnit, që bona Johnit me shumë vëmëndje. Orgest, folëm për filozofinë, e nisëm mirë.
nuk mund ta nisim ndryshe. Folëm për të dëgjuarit. Epoka që kalojmë, periudha, po themi, nuk dua të marr, nuk dua të përmend vitet, po periudha në përgjithësi ku është njerëzimi sot, mendja njerëzore sot. Ti si do ta interpretoje, si një periudhë të bukur, të vështirë, të zhurmshme, të arsyeshme, të paarsyeshme, sepse e vërteta është që sot çfarë nuk po bëhet, dhe po bëhet në masë dhe po bëhet shpejt. Për ty çfarë do të thotë kjo? Si vjen te ty kjo botë? Nuk e di, kam thënë se ndoshta jam, nuk jam personi më i mirë për të dhënë kështu gjykimet përgjithshme epokash. Kam përshtypjen se është e zhurmshme, po. Është e zhurmshme. Kjo është të paktën perceptimi im për epokën e sotme, që mund mos jetë saktë, por është e zhurmshme për mua, do të them, në raportin aktual që kam me botën aktuale, por kjo ndoshta varet nga unë. Ajo që pësoj më shumë ndoshta nga intensiteti i botës është ajo për zhurmshmëria, sa. Jo thjesht si nivel pezanor, sigurisht, por në intensitetin e mbivendosjen e shumë flukseve. Një zhurmë ndoshta që po themi metaforikisht nuk të lë të flesh, nuk të lë të mban zgjuar në kuptimin gati dhe të parë të fjalës. Po. Ka gjithmonë një dialektik mes gjumit dhe të qenë zgjuar. Zgjuarësis, ta themi atë, se fjale bukur. Zgjuarësis, po. I zgjuar, për dikush i zgjuar, që e dikush që është inteligent. E qartë. Dhe shjo pa lidhje. Po. Se inteligenca supozon një aftësi, një predisponim për të bërë lidhje mes gjëra, që do t'jesh gjithmonë i zgjuar në vigjilim e sipër, që diku për vigjilenti dhe inteligenti supozon që janë për njëta gjë. Dhe atëherë, zgjimi është kushti për zgjuarësis, aktivitetit mendjes e tjerë. Kështu që atëherë bie që filozofi ndaj më interesonte, më duke bukur ta nisim me tekstin e Somnambulit. Që supozohet se i filozofi është njeriu i vigjilencës, i vigjilimit, njeriu i që rizgjuar, po them. Ose që duhet të rizgjuar. Dhe janë gjithë ato metaforat, gjumi i arsyes, prodhon monstra, të fjeturit që janë bashkë këtu në botë, që të zgjuarit janë veç. Ndaj edhe eventualisht ajo vazhdimi i metaforës me veshin që do i zgjuar do i hapurit. Megjithatë, unë do më interesonte ta komplikoja pak këtë raport dhe ndoshta në mënyrë pak provokuese dhe ta përmbysja. Patjetër. Në kuptimin që do nisesh aty provokativisht, në fakt i thjesht unë jam një dashuror i gjumit. Vetë dua literalisht të dua shumë gjumin tim personal, edhe nga njerëzit që flet me mua. Kështu që nuk jam hiç kundër gjumit, kam një marrëdhënie pothuajse epshore. Ka një kënaqësi të veçantë pak në rastin tim, ai pasiviteti i gjumit. Për gjitha fakte, shtrati, ngrotësia, koha. Një kënaqësi që nuk është fare në modë, duhet të thënë. Që nuk është në modë, e pra. Duhet ta theksojmë. Që tek kjo për zhurmshmëria e botës aktuale, për cilën po thonë, hyn edhe kjo. Është një botë që nuk të lë, jo që të mas zgjuar, po është një zhurmë që sepse nuk ta pranon më, këtë, do të thënë, i fjeturi sot konsiderohet fajtor dhe duhet të shikohet të pa bashkë. Unë dua të marr ti dalë mbrojtje për të avokati jo i djallit, se djalli ndoshta është pikërisht ai që rizgjuar. Ai që rizgjuar, eksakt. I thonë ai që rizgjuar. Dhe që përshpirit në veshjet e njerëzve ato fjalë. Dhe tunduse që nuk duhet. Unë duhet bëjmë avokati atij tel. Ndoshta ajo fjalia nuk e ka, nuk e ka, më shpejt, nuk e ka. Nuk e ka. Thonë, mirë, po ndoshta raporti më fundamental me kohën është pikërisht raporti i gjumit. A ka një raport më, nuk e di, më të thellë, të rëndësishëm, pa ma shumë interesant dhe shumë, kam përshtypje shumë i pa pyetur akoma, i pa zhbiruar. E vërtet. Se në çfarë kohë biem ne, kur biem një gjumë. Dhe çfarë kohë e prodhojmë, i jetojmë, ose nuk jetojmë. Unë kam përshtypje ne jetojmë intensivisht, kur flenë. Ka një realitet, ka një realitet, do thore tani, një realitet real, ka një realitet në gjumë. Një realitet dhe jo pak të rëndësishëm parimisht, sepse ekziston parimisht. Dhe pastaj
Leta shpjegojmë ose le të përpiqemi të rrokim pse ekziston, sepse se thua mbasi zgjohemi ndoshta. Jo pak të mira na vijnë psikologjikisht, fizikisht, emocionalisht, ajo që ndjejmë nga një gjumë i mirë, nuk është pak. E thën në mënyrë më të thjeshtë të mundshme, fillimisht paktën. Kjo pasaj nuk e di si mund të reflektohet në shëndetin psikologjik të njeriut ndër vite, por në parim, kur njeriu ka fjetur mirë, ndihet më i paqtë. Mua personalisht kaq më mjafton të kuptoj që njerëz duhet fjetur gjumë, domethënë. Tanë po them, nuk do ta shesin gjumin kaq lirë, është një mall i cili është goxha i shtend, duhet ta mbaj. Dhe sa për punën e realitetit, për vërtet është që nuk ishte shumë e gabuar ajo pleonazma pa këtë punë, realiteti real, sepse vërtet shtrohet, domethënë. Te gjumi, raport të gjumit kemi një raport botësh, një raport mes dy botësh. Duket sikur njeriu apo personi ndërgjegja subjekti që bie në gjumë ose që del nga gjumi dhe shpesh është antropologjikisht është pasqyruar kështu, ato reprezentojnë të ndryshme. Duket sikur rënja në gjumë apo dalja është kapërcimi i një pagut mes dy botësh. Dhe gjithmonë shtruar si raport mes dy realitetesh. Realiteti përditshëm, themi, ose i qoni zgjuar, hajtë ta themi i zgjuarësisë për të luajtur me fjalën, dhe realiteti i gjumit, i gjumësisë. Dhe gjithmonë është ndier intuitivisht që aty kemi të bëjmë me një kalim nga një botë në një botë tjetër, nga një realitet në një realitet tjetër. Dhe gjithmonë për çështja ka qenë atëre kush është realiteti real në ta. Nëse ka realitet në dy raste, do të jetë njëri është reali apo tjetër. Për çfarë e pranojmë që sa mos themi të dy për shkakun? Të dy. Sepse të dyja realitet. Sepse lim kjo nevoja për ta ndarë, ndoshta nga që në gjumë nuk bëjmë lek. E thënë kështu naivisht. Jo, ajo lind edhe pe formalisht në fillim se kam përshtypjen në raportin njëri me realitetin shitil që sa e që kam më tepër se një realitet, duhet ti masi ti vëri në garë për të parë kush është realiteti i vërtet, për ta ditur po bëj zgjedhjen e duhur apo se po mos po mikën jeta për lesh, si thonë. E përgjithë se mos nuk po zgjedh realitetin e duhur. Dhe po themi filozofia spontane, qëndrimi i përditshëm e bën sensin, nuk kupton që realiteti vërtet, realiteti real është i përditshëm, që i zgjuar. Dhe pastaj ai realiteti i gjumit është një kimse realitet, që është realiteti i fantazmave, i hijeve, etj. Që ato davariten sapo zgjohesh. Ai është realiteti i imazheve, i fiksionit. Jo reales, nuk është reale, reale është kjo e përgjithshme. Sepse ndoshta ne nuk dyshojmë kur jemi në ëndër, nuk dyshojmë që jemi në ëndër. Kurse këtu ne na lind dyshimi, elementi dyshimit. Mund në mes të filozofisë. Puna e dyshimit, se aftësia e subjektit për të dyshuar brenda ëndrës të cilin po e bën vet, nuk e di, po mamën e duhet ta dini si studiues dhe studenti i filozofisë, që nga Descartes të paktën e vërtet, është një nga ato modelet argumentative për të thënë se cilat janë kriteret që na lejojnë të gjykojmë me realitetin e realës, aftësia për të rënë prej apo jo e mashtrimit të një skenografie, e po themi që ta na. Dhe në ëndër pyeta shtrohet njeriu që shikon në ëndër, shikon diçka reale apo arrin ta kuptoj që është duke parë diçka reale apo dhe si ndahet se mos të gjithë refleksioni i kohës pe baroke është ngritur mbi këtë hipotezë, që gjen pas edhe te Shakespeare etj. Po sikur e gjithë jeta tjetër janë. Po sikur jeta që luajmë ne në fakt është La Vita è un sueño, si thotë Lope de Vega, dhe gjithë bota nuk është thjesht skena e një teatri fiktiv ku ne luajmë për një rol që na është përcaktuar, që përpara dhe ndoshta e vërteta është pa gjikund i tjetër. The truth is si thua, te X-Files, te vërteta është pa objektiv, nuk. Kështu që gjithmonë sa herë që raporti i njëriut me realitetin është gjithmonë një raport me dyshimin, me frikën se mos nuk është në realitetin e duhur. Gjithmonë ka qenë raport. Edhe pastaj edhe prandaj është interesante tek personambuli dhe një pjesë e mirë mësimeve të mësimeve fetare, qoftë të mjeshtrave të shenjtëve, të urtëve etj. Ka qenë shumë shpesh përveç leksionit të sjelljes, si të sjelljes, si të jesh, mira etj. Ka qenë për shumë shpesh sjellje të rëndës se si të dallojmë atë çka është reale nga reale, i vërtetë. Se mos ajo që na duket reale në fakt janë aparencat, dhe si të shkojmë përtej aparencave ose të gjejmë aparencën e saktë në shpirt. Kështu që këtu kthehet
çështja e raportit mes gjumit edhe kushtera lira. Për psikanalizën për shumë, ndoshta reali është më reali të gjumit, sepse të gjumit pak të shfaqet në përmjet ëndrave e vërteta që fshihet subkonsciencial në basë gjatë ditës. Që tek ajo që njeriu i përdiqim që i quen të qeni të gjuar, nuk është vetëm një famëre kapaku që uni sociali i përditshëm i vë i jetës fizike dhe e vërteta e tij është kur hapet kapaku. Të pastaj në disa ose në disa cepa ku shpërtojnë kapakut ose gjatë natës ku hiqet ai kapaku ose zbutet dhe e vërtet. Kështu që ajo që deri në atë moment ëndrat ishte parë si fiksioni pikulluar si aparenca që nuk duheshin besuar me lidhje me procesi purifikimit që ndodh. Në saktësi. Kështu që ndaj më duke interesant që po ta marrim, po të bëjmë elogjin e gjumit, lavdin e gjumit, që pak njerëz më ndoshta e kanë bërë, po që kanë përshtymin të gjithë shumë do duan ta bënin. Atëherë Guzin provokues si filozof do të ishte ti hym se punë gjumit. Dhe pastaj ka një paradoks, mua më intereson gjithmonë kjo nga. Na thot Johnny profesor, jam shumë i lumtur që po e dëgjoj këtë fjalë. Johnny është një gjumash, edhe literalisht një gjumash shumë më profesionist. Po Johnny është lloj ideali, Johnny është lloj ideali. Johnny, nuk po themi, është emri i dytë i realitetit. John, nuk po themi praktikisht që nuk duhet të kërkojmë një realitet apo një të kërkojmë të zgjohemi. Po themi që gjumi literalisht bën mirë. Domethënë që të mos i ndajmë gjërat se po ti thua Johnny është mirë të flesh gjum, me atë rast ai dhe nuk mendon më dhe nuk prekupohet më se e merr gjumin si kështu. Ndoshta po duhet vër besimi, duhet të mbes. Njerëzit që flenë shumë përgjithsisht janë njerëz si sot, shpresoj, nuk mund të jetë njëri absolutisht i keq në që se flë ka shumë. Një njerëz i lig përgjithsisht i zgjuar, ka gjithmonë. E qartë. Nuk e di dorë. Kështu që unë nuk e sa gjitha këto me qëllimin e ka për të bërë krenësi Johnny, po jam shumë i lumtur që takohemi në këto rezonancë. Është edhe diçka tjetër, sepse është etike puna e gjumit pikërisht, se një fjetër e bedim të koha, apsi koha e gjumit, po themi, jemi në kohë me një brishtisirë. Njëri fjetër është njëri i ekspozuar, për vulnerabel, absolutisht, sepse çdo gjë mund ndodhë. Është instanca ku njëri është afrohet dhe i sa pusitet, në shumë njërë, të pa dëllushme me kafshën dhe shpallë në një farë mënyrë, po shpallë në mënyrë të lume, përkatësinë e tij ndaj botës shtazore. Vetëm kafshët flet. Sam thënë, ekziston gjumi si konstante bijetore vetëm te kafshët, tek animalet, kafshët me anima, me animus, ose me shpirt organik të thjeshtë. Bimët para flet, gurët. Sepse fundja ne edhe ham si kafshët, por zgjidhin ta ham shumë në mënyrë të rafinuar. Për shembull, mund të fusim pak njerëzore tek ngrëna, kurse te gjumi nuk kemi absolutisht çfarë bëjmë. Aty jemi totalisht në të njëjtin stad. Fusim njerëzore tek përgatitjet që bëjmë. I qartë. Kur jemi në gjumë, mund të futim njerëzore të para gjumit. Po, kur bëjmë atë në gropën e gjumit, ne do të thonë bëjmë pjesë e atij terrorit, prandaj shumë thellë, si gjumi thellë, shumë thellë, sepse te gjumi njerëzoria, po themi shtazoria, vitalia për njëri prek atë terrorin e vet të maksimal, për cilat përndajt duhet bëhet kruspu, ku nuk është më i sigur tiq për raportin e vet me universin që rrethon, dhe nga në tjetës s'ka zgjidhje tjetër përveç se t'ja lëshoj vetes në duart e realitetit që rrethon. Në thot, do dalë ku dalë, po. Dhe kjo kafshë e mbledhur kruspu, dhe njëri ju i mbledhur kruspu në momentin për gjumit japi një mesaj, po thuaj se nga pamja, është një mesazh pothuaj që mitik i tij kohinor, ka diçka tej njerëzore, ka diçka që lidh me të gjallit në përgjithësi, me tmerrin, sepse gjallesa është në një moment të caktuar takohet me tmerrin e vet. Vetëm gjallesa ka tmerr. Është kjo lloj e veçantë ekzistence që një moment e kupton që është ekzistencë e ngritur mbi një hon. Një humnerë të madhe, e tira mund të apërpi nga qasin qas. Se jeta është, në gjithdo qas është një loj, një bas i rifituar, deri sa
dhe sigurisht basi në fund e humbet sepse e fiton me gjithmonë jo jetë. Jo jetë, apo. Në kuptimin individual. Pastaj jo jeta në fakt i përcillet në kuptimin e species, e llojit, e bimpit, etj. Po prap në fund të fundit do zhduket edhe dielli dhe universi do thotë, kështu që në fund thonë prap jo jeta do përfitoj, kështu që kjo sekuenca e shkurtë në historinë e universit, sekuenca e të gjallës dhe brenda të gjallës e animalit dhe brenda animalit të gjallës, është një segment i shkurtër në historinë e qenies, po them. Mm-hmm. Dhe kjo sekuencë e shkurtër është një sekuencë që shkruhet me gërma, me një bojë të shplashme në një sipërfaqe të shkrifit e cila të zhduket së shpejti. Kështu që këtë terror të humbjes eventuale të basit nga qasin qast e përjeton thellë për gjallësa dhe i shpaloset në momentin e gjumit. Aty do t'iki, pikërisht duke fjetur i ikën kësaj gjë, dhe aty edhe i jepet më së shumti sepse aty jepet pa mbroj. Kështu që kjo brishtesi që është fundamentale për momentin e gjumit është do thoya është esencialisht për shjo keqësi. Është një e mirë, është një eticitet bazë. Prandaj do kisha qenë që gjumi është domosdoshmë gjurma e një qendrimi etik pesimirës. Qendrimi etik i të mirës. Për gjurma e mirës, po, me një qendrimi etik, kuptimi se është një kontakt, një puqje me diçka nga rrezatimi i pesimizmit. Duhet para këtu, domethënë, përgjithsisht edhe në filozofi dhe në etika e ndryshme, e mira është diçka që aktive. Mm-hmm. Diçka që njeriu duhet bëj ose subjekti duhet bëj. Në pastaj sipas teorive nëse marrim për shembull Lao Tse, ai thotë e mira është ajo që nuk duhet tepruar, në këtë rast që nuk duhet bërë në një farë mënyrë. Po, këtë janë etika, po, për këtë janë etika të urtësive, po. Etikën e filozofisë, në mënyrë të cilës ai bën mendaj mes diskursit filozofik dhe diskursit urtor, përmeçoror. Dhe undaj do isha nga kjo pikpamje, do thoya etika është në thelb është një disiplinë jo filozofike, tamam. Është diçka që filozofia ja ka huaj duar për diskursin të urtësive, të feve, me po themi. Ndaj edhe për filozofia asnjë nuk ka ditur të japë përgjigje të saktë të kënaqshme në fushën e etikës. Ai sa kjo është mendimi im, ai sa çështje interesante në fushën e epistemologjisë, në fushën e ontologjisë, e qenies, e të vërtetës etj., kur ai në rafshin e etikës e përcaktimit të rregullave të sjelljes etj., në filozofi jemi akoma pikën 0. Nëzën, ka 2500 vjetë të filozofi, me mira teorit e hipoteza e më bërë, dhe prapë, për shdo sajë që linë në diskutimi etik, në eri bjenë pikën zërë. Rikëthemi ose prapë të Platoni, ose prapë të Aristoteli, ose të kligjik, të imperativi kategori Kantit, ose të kësielë e këtyre, ose të zbatimi regullës, dhe kam përshtypjen që, sepse, kjo ndo, sepse fundamentalisht, diskursi etik është një diskursi që zhvuaj për filozofinë, dhe aty filozofia është në fakt e çarmatosur. Mm-hmm. Dhe pastaj ato fantazmat, hipotezat e veta i shet i paraqet si rregulla të vlefshme për jetën etike. Dhe sa herë që filozofia prek diçka nga thelbi i etikës, në fakt prek këtë thelbin e pasivitetit. Do të thotë që janë në fund të fundit që etika nuk mësohet me rregulla, dhe mësohet ndoshta nga disa maksima urtësie të një mjeshtri që duke imituar e gjen pak a shumë në fund me ushtrim dhe me intuit që e mira është që nuk është vetë kjo, domethënë që funga mund ta kishin ditë që fillim që s'duhet të pruhet. Po. Po kjo është një ushtrim. Është një ushtrim shpirtëror, duhet ta bëj për subjektin se sa një teori. Filozofia gabon, sigurisht, po është një iluzion i domosdoshëm i filozofisë, gabon ku do të ndërtoj teori etike si refleksione, ndërkohë që etika në vetvete është një ushtrim. Në frëngjisht thonë në egzersis spirituel. Ushtrimi shpirtëror, do të thonë, shpirti subjekt duhet të ushtrohet, të ushtrojë veten, nën eventualisht në udhëqen e një mjeshtri, ose që e ka zgjedhur si mjeshtër jetë e pikërisht, dhe përmes ushtrimit arrihet gjithnjë më të bën hapa drejt perfeksionimit, për moral, sepse nga pikpamja teorike formula e perfeksionimit për moral nuk është shumë e komplikuar. E komplikuar është për praktikimin e saj. Praktikimi, gjetja se si ta mishërosh atë për një jetë, se formula në fakt është diçka e përshtatshme, intuitivisht të mirën të gjithë e dim se ç'është. Intuitivisht të gjithë të mirën e dim se ç'është. Unë them ta mbyllim me këtë pjesën e parë të emisionit. Dëgjojmë muzikë, të dashur dëgjues, dhe rikthehemi në pjesën e dytë për ta shpjeguar
edhe më mirë se si është kjo raporti i gjumit, i jon me gjumin dhe etika diku aty në mes që bërtet ndoshta me zë të but. Jo me agresivitet. Vetëm pas pak. How many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years can a mountain exist before it's washed to the sea? How many years can some people exist before they're allowed to be free? How many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many times must a man look up before he really sees the sky? How many ears must one person have before he can hear people cry? How many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is dhe më merë të vi me ty. Nuk dua të vuajm me këtë ëndër që të dy. U rikthyem në studio, dashur miq. Jam shumë i lumtur që po e bëj këtë bisedë me profesorin. Po flasim për gjumin, po flasim për etikën dhe sa etike është të flesh gjumë literalisht. Duket sikur është diçka e rëndomt, do thua se duhet fjetur gjumë, por ka dhe më tepër se kaj, sepse njerëzit një pjesë gjysmën e jetës e kalojnë në gjumë. Praktikisht duket sikur jeta flet dhe nëpërmjet gjumit në një farë mënyre. Nuk është vetëm ajo pjesa aktive, ajo pjesa pasive gati është ka të shenjtën e vet në mes, domethënë. Përmendëm etikën. Unë dua të kuptoj diçka. Nëse dikush kalon një jetë të vështirë, po themi një jetë të komplikuar, një jetë të stresuar, kjo automatikisht i reflektohet në pagjumësi. Njëri që kalon një jetë me probleme ka vështirësi me gjumin. Mos ndoshta jemi duke thënë që një gjumë i mirë flet gjithashtu për një jetë të mirë, një jetë cilësore. Mund ta shohim në këtë aspekt lehtësisht. Duket naive, por nuk është. Për sa kohë ka ai shumë promovues të anti-gjumit sot në epokën që kalojmë. Është ekziston ajo si ekziston një shprehje në frëngjis, po më vjen saktë, po është një tip shprehje urtë që ndoshta ekziston pak shumë në gjitha gjuhët, që njeriu i mirë bën gjumin e plotë, ose gjumin e ëmbël, gjumin e pa pecënuar. Është një nga ato modelet e mënda, e bile edhe të propagandës etike, temi edhe të edukimit, qoftë edukimit morale dhe nga feja ose nga edukata shoqërore e tjerë e tjerë, është ideja e një njeriu që ka brejtje ndërgjegje, nuk ka një
të flimin, e bën gjuhin, e trazuar. Shpesh përke po të shofim, ka edhe në letërsi, po të shofim shpesh në manikin e ma, që është arti i vizualis, si t'il, shpesh bretja për ndjegjes prefigurohet me një njëri që nuk arin të flej gjumë. Të flej gjumë. Kokën, i djarin djerë së ftota, i këthen qarqafit e tjere tjere. Shqy që një gjumë i trazuar, që shënë, gjumë i trazuar, shpikër ishë shenja e një ndjegje të papajtuar. Njëri që ka ndjegje në qeda, i që ka bërë qëra që është në pashi me vetën, të më themi, e bëllë e gjumë i njëri. Tu gjë pasaj bëjnë qikë më të komplikuar. Përgjësit do në thënë, më duat t'i shkoj për kundër atyre hapit partë të bon sensi, si. Në zemi shdo filozof, në atë duhet me si pas mësimit të Husserlin. Duhet t'i ikim në asaj për ndëgjegjës natyrore, për qëndimi natyrore, që mund t'juaj për qëndimi naiv, për të shkuar diku më të edhe, për t'jetur për t'kapur për qëndimi filozofik, dhe eventualisht pasaj, po nuk me aftonë për me kashë, për se li rëndësishme e që objektivi është në fund që është rikëthemi qëndimit për natyror, sepse në fakt qëndimi për naiv, aji e ka të vërtet. Por e vërteta e për qëndimi naiv duhet të rindzjen në pa për mes një ushtimit gjatë filozofik, të ikim njëri të tjerë. Përgjithsisht nuk duhet të ndalim të ky hapi i parë që është të ikim qëndrimi naiv. Atëherë, qëndrimi i parë, spontaniteti i bon sensit është që njeriu që ka ndjenjën e qetë flet mirë, kurse ai që ka ndjenjën e betrazuar flet keq, bën makthe, bën shëndra të këqija, nuk kemish lodhë të tjera. Dhe duket sikur në një farë mënyrë, sikur gjumi i keq pikërisht është shpagimi, është dënimi i merituar që merr ai që ka dalë nga udha e kujdjon, udha e mirës ose udha e Zotit ose udha e ligjit të tij. Ose nga udha e tij mbase. Ose nga udha e thënë thjesht, ose për çfarë e vret ndërgjegja dikë, nuk e vret dikë tjetër. Aty është puna, pse e vretën ndërgjegja dhe pastaj aty hymne për shumë interesante, pse ndërgjegja duhet vras për shembull kjo. Që ndërgjegja të ketë një aktivitet të vrasës ose pastaj shumë interesante. Pse? Pse ky raport i ndërgjegjes, ose i vetdije, se kjo dyfishësia e pasqyruse e vetes me veten, nga njëherë duhet ketë edhe këtë anën pothuajse e xhelatit, e dënusit, e ndëshkusit. Fakti është që ndodh. Fakti është që ndodh, po, aty është më, fakti është që ndodh. Puna është të kuptojnë se çfarë ndodh kur ndodh. Nishte aty dhe çfarë cila anë energjisë shpreh, cila anë energjisë dhe çfarë duam të mbështesim tek ajo. Po të këtemi prapë me psikanalizës se Freud të shpunë, Joana ndërgjegjes me shkopin e me gjelatit, për temi, është mbiuni i inkorporuar, është ligji i moral i inkorporuar bëndë të vetës i cili të shërë nga bëndë dhe është veprimi i inkuizitorit. Kështu që, do në thënë, ajo që ka vret të vrasja ndërgjegjes, është në fakt është një loj delegimi i ndërgjegjes ose për shoqërore ose i imperativit moral, edhe që pëndyshkon për atë shmangje nga udha ime ose udha. Unë nuk jam shumë i dhënë pas këtë, përgjithsisht nuk jam qef për punët e ndëshkimit, e katilësis, po se një e vrasjes e tjetër. Përpijem ti, ose tjena shkojë që ti gryje, ti pevërtoj. Po, për ju, ka një, ju përmëndët pak më parë, në pjesë në vartë e misionet, përmëndët, kur përmëndët gjumin, përmëndët fjallën hynore. Qëfar i referojnë ju me hynore? Me që po flisën dhe për këtë ndërgjegjen, që mua personalisht më mban pak era hynore. Jo të gjitha vrarët e ndërgjegje, se ka vrarë ndërgjegje naive për shkak të mungesës pjekuris, mungesës të eksperiencës. Ti nuk e di që kjo gjë është normale të ndodhi dhe të vret ndërgjegja. Nëse kur ta marrësh vesh që është normale, ndoshta nuk të vret. Por ajo ndërgjegje, po flasim për atë ndërgjegje që të vret në kushte të pjekura, do të thonë në kushte të një njeriu, të një filozofi. Domethënë një filozof pse duhet ta vrasë ndërgjegje? Mund të cikim në hynoren këtu? Ka vend hynorja në këtë diskurs? Tu me këto që
që sa po thamë, që sa po sa ty një, në fakt, në jemi në këtë posonë që në zemër në asaj e skenografisë filozofisë. Kjo zemër, e kësaj skenografie, po ndaj Kasile po insistoj të fjara skenografie, mizan skenës, që është ajo skena originore, skena pëzana fillore, ku lindë diskursi filozofik të pak të nësit që njojmë dhe të rashkojmë ne akoma sot, në qytetërim, për një morë, dhe me degën filozofisë i diskursë, që është Sokrati. Sokrati, ati i filozofisë, se themelusi e tjerë tjerë, dhe që është ati, po ashtu, i etikës. Një, rrisia e Sokratit ishte që zbriti filozofin nga qielli dhe kozmogonia, supozohet para sokratikëve, dhe zbriti në zemrën e njeriu dhe shtroi për problemin etik, si duhet cilëmi, që është e mira, etj. Etj. Një, dhe e dyta e zbriti edhe në zemrën e qytetit, e polisit, dhe bërë atë mes njerëzve si një çështje etiko-politike. Edhe si çështje etike, për çështjen e mirës, ndërkohë që më parë ideja ishte se ç'është qenia, aty disparimi i qenies etj. Ata që ishin fizikantët, po fizikos, se termi për filozof është më pivonit, Sokrati është nga të parët që përdor dhe për i vendikon, ishin fizikantët, no, ata që me ishme fizisin, me natyrën të themi, po Heidegger do thoshe nuk është përkësimi i dur, po diçka e tjilë, kozmofizikantët, që si janë fizikantët sotëm, dhe sofistët, si anë e ndërmjetme, dhe vjen Sokrati, akti pa i filozofisë. Tregoditjet, sepse kjo akti i parë i filozofisë, që zbritja asaj etiko-politikës në zemën e filozofisë, është njëkohësisht, ne dim, është akti i parë një tragedie. Për drama në fjalë, përfundon me vrasjen e Sokratit. Tashin, punë është kush e vrau Sokratit. Tamam, kush e vrau Sokratit. Pyetja e filozofisë është kush e vrau Sokratit. Se ndoshta... Vrau ndërgjegja? Ndoshta nuk kanë qenë ata që kanë vrarë fizikisht, nëse... Po. Mund të ketë vrarë. Kështu që jemi në zemrën e asaj, sepse pikërisht Sokrati shtron pyetjen e pevrasjes së ndjenjës. Sokrati ishte i pari që, mos i pari, po them. Teorikisht, po. Skenografi që ta ka ardhur ne, po të hymë historikisht, në të gjithë, ndoshta janë qenë dhe gjurmë të tjera, ka hipoteza. Shumë, po që, po them, në atë që na interesoni, në familjen tonë të filozofëve, ka një për familje tërë filozofë, ka punë, ka shere trashëgimie, kush janë fëmijët legjitim, kush janë bastardët, kush janë adulterët, kush janë gjyshet e tjetë. Po në familjen filozofisë, është ky stërgjyshi i parë, që është një tjerë Sokrati, dhe ai e lajmëron vetën ardhin e tij në filozofi, duke shtura pikërisht që është e vrasjes. Do të thënë, e një dyzimi të parë, që ndërgjegja të vrasë, do të thënë, do që ajo të qaje tashmë mdysh. Tjetë një raport pasqyrues me veten, një raport vetë-vetor. Këtë një dualizëm atë diku. Për çdo mëzëshmërisht, një vetë-vetorsi, si folën vetë-vetor, unë lahem, unë krijem me tjerë etj. Unë që? Unë, kështu që vetë-vetja, vetë-dia, ndërgjegja, është një ndërgjegjes, dhe diçka luhet aty në mes. Do të duhet ketë një midis, ku të luhet diçka, një midis mes dy pole. Të themelon për Sokrati. Dhe sipas Platonit, të filozofia, esenca e mendimit është për dialogu i shpirtit me vetë-vetën. Kështu që ka një dyshim, shpirt duhet ndatë me dysh, në dy instancët, ku është një pol që duhet të përshërbej si pol i pletërheqës. Kështu që Sokrati ndërton një skenë të filozofisë, e bën për brënda qytetit, skenën politike, të ke cila tregon, ndodhin e një skenë tjetër, që e skenë e shpirtit, i cili dialogon me vetë. Tullin pikër shpirtja e hynore. Në thënë, dhe është paradoksale për në pamje të pa, sepse sa më shumë që filozofia e fut atë objektivin e vetë për brënda njërzores, për temi, aqë më shumë aty aprit më aty të akon hynore. Kjo është e qëniqë. Kjo është paradoks. Thënë, ishte një hynore e par, që ajo e fizikantëve, e Sokrative. Ishte një hynore e par e parasokrative, e fizikantëve, aty që qëtëm poj fizikoj. Ajo ishte teologjia atyre, që teo si është ose qenja në përgjithësi, kështu e burimi i universit dhe mënyrat e funksionimit ose ligji themelori i qenies ose një apeiron është një ligj themelor i qenies ose. Vjen Sokrati duket sikur në hapin e parë humanizon filozofin. Zbret nga lartësitë e hynores dhe e zbret filozofin në terrenin e njerëzores, dhe në qytetin dhe në terrenin tik se ç'duhet bëj vrasjen e gjëjes etj etj. Për ta humanizuar filozofin, për ta humanizuar skenën dhe diskursin, duhen dy personazhe. Po aty pikamet vetëm një, që është njeriu. Kështu që këtë njeri do ndaj më dysh, dhe në fakt tek ndarja më dysh për brenda njeriu,
këtu do të takoj pa pritur hynore. Këtë hynore, Sokrati nuk e takoj rastësisht e para dhe pas padashi. Sokrati e asumonte, si thonë, e rivendikonte, e teorizonte pjesët e tillë. Dhe këtu hynore e quante daimoni. Daimoni i Sokratit. Unë kam një qënje, kam atë demonin tim. Demonje, një hyni të vështirë personale, cila më pengon mua sa herë që flasë, është për demonin që më thon stop ose vazhdo ose kështu pun. Dhe unë i bindem vetëm atij. Ai është udhërfyesi im, sepse është temë është mbi mua, diçka më e lartë, është një fuqi jo vetore, jo njerëzore. Dhe është sik ajo që i di atë që duhet ai është ligjim. Antim, domethënë, sa më shumë që Sokrati zbret në fushën e njerëzore, në fushën e politikës, në qytetin e Athinës, thotë ok, kjo është fusha. Terreni i njeriu është kjo, terreni i sjelljes është kjo. Për qyteti ka ligjet e vet atë që unë binem, por tamam. Ligji i vërtet, si unë binem nga fillimi në fund, nëse ka kundërshtime së kësaj, unë i binem ligjit të hynorës. Po s'ka asnjë atestim tjetër, asnjë dëftim tjetër të pranisë të vendit të hynorës, se sa në ndërgjegjen e Sokratit. Hynoria është ajo që ka ndodhë në mes dy poleve, për dialogu i shpirtit sokratik me vetën, hapsira për këti dialogu është vendi i hynorës, i asaj që Sokratit qënë daimonim. Gati është shumë misterioze. Shumë misterioze. Do më thënë, është gati fatale. Ne nuk e dim akoma, tamam se kush ishte për daimoni për Sokratit. Nuk e di me para njërë, sepse i vetëmi dëshmitar i mund që nuk ekziston më, vetëm një dëshmitar kishtë në këtë afer. Ju, nëse do ju pyesja në nërë drejt për drejt, qëfar intuite, përdor fjallin intuit, mund të them edhe qëfar mendimi keni, por do më pëlqente të përdora qëfar intuite keni, me që përmëndën pak në parë që është shumë misterioze. Qëfar intuite keni në lidhje me demonin e Sokratit? Unë sem që për mendimin tim, dhe më duket më interesant dhe këshu, unë sem që historia është 100% e vërtet. Sokratit nuk ka mashtuar, vërtet Sokratit ka pasin demon, dhe unë jam i sigur që në fakt se cili e ka një demon. Tentoj të shkoj drejtë një forme mendimi, ose dhe një etike mendimi, të tilë që ta marri parasysh ekzistencën 100% të atestua të kësaj instancës demonike, ose daimonike, se nuk është një daimonike. Ato që fëmë me demon, më vonë me kryshterim. E qartu, mori konotacion negative. Fëqia negative, shumë është peshe antropomorfizua me mërësa me tjetër. Kuse ajo fëqia daimonike, instanca, për të mos që vërëm në një, po që egziston një instancë, dhe këtu do të kjo hynore, që unë e kjo e instanca daimonike, që është ajo raporti me të cilën, duke vetëm kur arim të vendosim një raport me këtë instancë daimonike, arim të prekim me një shka nga fusha mendimit. E mendimit. Dhe gjë që do të thotë se instanca daimonike është jo vetore, është pa vetore. Në thënë është një jo unë? është një unë, absolutisht. Po kalujem gati në buddhizm, se fjalët e Budës nuk janë asë më pak, asë më shumë, se sa njëri ju duhet realizoj jo unin, në një farë mënyre. Po, ka një bashkë jo nësim, ka një sintonit përgjithshme mes të gjitha lojve të meditimeve të cilat të tentojnë të prekin ose të kapin të vërtetën e urtis e tjetë. Unë kam specialisti që asë si buddhizmit, asë si taoizmit e tjere tjere. Pa që kunda, për nuk jam kunda në kuptimi që ajo që unë tentojnë të bëjdo, ajo loj për filozofimi që më njitë më shumë, po themi është pikërisht tentativa për të artikuluar me termat e filozofisë të shkatë të njashme, ose që të njashme, ose që është analogi me këto emërtimet edhe budiste e tje, po që unë bëjë sepse së më intereson dhe nuk është për lojim të bëjë në lojnë e urtësisë fetare, nëse mund që e të feja jo, akoma për jo, po që po, mendoj se ka një rezatimi një të vërtet, atë e jo është diku për dretimi me ku duhet shkuar, dhe që është
ta bësh të artikulosh me këtë sa më shumë me instrumentet, po themi, e filozofisë, instrumentat e diskursit, e konceptualizimit, e tjerë. Prandaj po jam i bindur se ajo çka është interesante tek mendimi është pikërisht kur vetja, po themi, arrin të kapi të hyjë në kontakt ose të jetësohet në këtë instancën e pepavetorës. Sa për shaka tani, me që ju pëlqen jo pak gjumi, ndoshta marrëdhënia me këtë demonin është në rregull, kur ju thotë që është mirë të flezës dhe jemi këtu, jemi okay, domethënë. Prandaj folët më i siguri që unë mua më pëlqen gjumi pik dhe më duket gjë e mirë. U duket shumë në paqe, domethënë. Jam në koherencë absolute. Në koherencë absolute me Daimonin. Sigurisht, pa e menduar, pa e pasur organizuar për qenë fillim, po e zbuloj hap pas hap në këtë ekspozim që jam vërtet shumë koherent. Edhe po, vërtet Daimoni është një pa, po do të thënë edhe gjumi është pikërisht një nga dimensionet e pavetores. Qartë. Ne jemi ne nuk e dim se nuk e vëmë re shumë, sepse çdo gjë në jetën sociale, po themi, në identitetin psikosocial, na shtyn drejt vetores, drejt që ti insistojmë se të mbajmë gjallë, po themi, të mbajmë zgjuar sa më shumë faktin vetor. Ju jam unë me emrin, me mbiemrin, me përkatësimin ato gjë. Po, më shkoi në mendje tani që edhe meditimi, me që përmendëm pak budizmin, që si thua promovon një lloj eqje të unit, këtë pavetoren që thatë ju etj. Praktikisht, nëse njeriu zgjedh të meditojë është një gjë, por nëse nuk zgjedh të meditojë, në çdo rast një analogji e meditimit është vetë gjumi në këtë rast. Kështu që si thua, gati mua po më duket sikur gjumi është një dhurat që ne nuk e evitojmë dot për veten tonë. Si thua, është ai bekimi natyral që ne do ta marrim dhe pa dëshirën tonë. Ndoshta si puna e lindjes që ne ndoshta lindëm me apo pa dëshirën tonë, ne lindëm dhe kjo është një dhurat. Njësoj mund tjetë edhe gjumi, është një dhurat që duam s'duam ne do na ndodhi, si më thënë. Ashtu si disa njerëz ndoshta mund të edhe mos e duan jetën dhe vendosin të teqin dorë nga jeta, të tjerë mund të vendosin të mos flenë, por se sa anti jetë je dhe se sa anti po përdorun për e fjallën gjumë, po fut fjallën meditim pak për qef, je, atëre kjo është në dorën e lirisë që ka çdo kush për ta parë dhe për ta bërë jetën në atë mënyrën etike ose jo, siç e përmendëm. I ka një është për shemb në raport me gjumin, se pse s'duaj edhe thjesht të them ta thjesht të doj për gjë sikur thjesht të hajde hajde flem gjumin gjithë dhe të çfarë çfarë. Jo, për të dalë se mua është api pa, po është të bëjmë pak me filozofi, po të për shemb ka një raport për shumë interesante te me fëmijët e vegjël. Jam edhe prind, kështu që e kam përjetuar pak. Ajo që shpesh është paradoksale me fëmijët e vegjël është se i reziston gjumit. Përgjithsisht, problemi i madh që kanë prindët, janë fëmijët e vegjël, halli s'pon fle fëmijët, se si ta vësh në gjumë. Në momentin që duhet, ose në momentin që... Dhe është se çuditë se kjo pastaj përgullohet me kohë, po ama për në fillim ka një paradoks ku prindi, do të thënë, njëri përballet me një qenie që i reziston pesëmirës vetë. Prindi di që shumë mirë për fëmijën të flejë gjumë në atë moment, sepse shpikërisht është momenti i përjerë diqori, thënë. Dhe me gjitha të për fëmija në atë moment i reziston e asaj që është përmë. Që i duhet ta shtysh, se kur të flejë, do ta kuptoj pas i ka thënë që në fakt është e mirë për të dhe më vonë, edhe shpesh ka një lloj gjelozie, themi, për në thonjza të rriturve, të cilëve të shoqëria po ka vjedh gjumin, sepse për arsye të ndryshme ndryshme, edhe është një për gjelozie të rriturve, pak të mune, me shmite mi, sa flima aman të sikur të isha, të të kisha mundësin, të unë duhet të rizhuar, do të shumë, do të vëzilen e tjere, tjere, si ka mundësi që i reziton dhe bën kashë bërtet e me këmi me duha, shumë, për çfarë? Për të mos fjetë gjumë. është shumë interesante. Por duhet... Dhe është e letë pasaj nga kjo, dhe këtu është kursi, është e letë nga kjo të pasaj të deduktosh që e mira o duhet imponuar njerëzve, se aty është punë.
specifika. Aty është specifika e jungit me fëmijën, por nuk duhet kam përshtypjen si model që thua, po unë e di se ç'është mirë, ç'do ta imponoj qoftë edhe me dhunë të mirë të tjerëve. Po kam përshtypjen se kjo puna e fëmijëve, tani në këtë rast prindi jeni ju dhe jo unë. Po flas pak çdo, çdo një kjo puna e gjumit të fëmijët, më shumë është pjesa e disiplinimit të gjumit sesa të dashurit, se nuk besoj se fëmijët mund të rinin realisht pa gjumë. Jo, vjen një moment që ai do flej, vetëm do flej jo në orarin që ne lavdërisim ne. Kështu që natyralisht ati vjen të flej, por ai disiplinën se kur duhet të flej, nuk se merr shumë konsiderat, se nuk intereson hallet e triturve një fëmijë. Ktu e prekim edhe atë anë tjetër, do më ndoshme që nuk do shpanë këndot, dhe djej do vinte e ata vot, që gjumë është një qështje politike. Shëtëri një qështje politike. Që nga disiplinimi, oraret, fiksimi, ka një industri të tërë, si një ekonomi me të gjumë, që është një ekonomi e reguluar, ose mirë, ose kesh nga shëqëria. Dhe shëqërit klasifikohen edhe në formën e gjumit që janë të afta të sigurojnë, po themi, qytetarve. Ka shëqëri me gjum të madhë, ka shëqëri me gjum të toptuar, ka shëqëri me gjum të ëmbër, ka shëqëri me ku gjumi gjukohet, ku gjumi inkurajohet, ose kundër ta, betjere tjere, keni parasysh gjithë këto anekdotat, pëndoshta nga njëre dhe pe klishet për japonezit që kanë ato pesirtaret pe vokla, pe gjumit që frenin 50 minuta në zyrë, që t'jenë më efikas. Po. Pasaj dhe nga që Tokyo është qytet me kujtum 20 milion banor, pjesa më madhe e banesave ka dhe që janë thjesht doma arkivole, ku thjesht të flejë të punë. Shtot, Johnny. Hi, Johnny. Johnny ka bërë këngën, gati këngën My Way, se e përmëndët ju në fillim të pjesës dytë, dhe është gati të vëri. John, faleminderit, ndjekim dashur dëgjues.
dhe më merë të bime ty. Nuk dua të vuaj me këtë ëndër që të dy. U rikthyem në studio, jam me Orgest Azizin, profesor. Ne folëm për Sokratin. Folëm më sakt për atë qënjen, ndërgjegjen që Sokrati përmend, atë qënjen që ndërgjegje që të vret në përmjet këti dejmoni, që të vret dhe që nuk të vret. Dhe më thënë ajo, ajo realiteti, po themi, jo vetor, si që përmëndët ju. Unë do desha të përmëndim pak mitin e shpellës, që në vjen nga njëta literaturë. Personalisht, mua të paktën personalisht, e miti shpellës më duket aq qartësisht një mënyrë për të treguar gati-gati, po thoja, gati-gati, literalisht se çfarë njerëzit nuk shohin dhe njerëzit duhet shohin, sa kur merret në konsiderat për ta sjell, për ta analizuar, për ta kuptuar filozofikisht. Unë ndonjëherë bëj dhe humor me miqtë e mi dhe i them që më duket ndonjëherë sikur filozofët analizojnë në mënyrë të pashmangshme, analizojnë mitin e shpellës brenda në shpellë. Merren me një të kuptuarit të shpellës, duke qenë në shpellë dhe kjo gati-gati duket sikur e ka të vështirë të nxjerri atë që realisht miti shpellës do të thot. Tani kjo është qasja ime personale, ndoshta pak e tepruar se kam, domethënë është një nga historitë më të njohura në filozofinë miti shpellës. Por do doja të dija ju çfarë, si ju tingëllon miti shpellës, çfarë do thot për ju konkretisht. Nëse do i bie pe pa gjatë sepse Nëzërën, jam pak i quditur kërë thatë që për mua, për midi shpellës, për shumë evidente, për mua midi shpellës shumë i komplikuar, kështu që jam okay. Shumë i intriguar se... Jo, unë e lidh me filozofin lindore, të tregojme sinqer. Okay. Praktikisht, për mua midi shpellës nuk është asgjë tjetër përveç ajo maja budiste. Do më thënë, ai virtualiteti, ai iluzioni nga i cili njeriu duhet dalë. Dhe thjesht është e treguar në mënyrë figurative. Pse jo të mos jetë kështu? Unë pyes konkretisht pse jo të mos jetë, do më thënë. Atë unë do të thë, sepse është edhe parasysia që për shpikrish jam duke për filloj të intenson që të merrem pak me, më shumë, po themi, me mitin e shpellës. Edhe është një nga bekeqarë, sikur të kisha mundur të vija më gjatë, do kisha qenë sikur bërë disa seanca në seminar ose disa seanca leksioni për mitin e shpellës. Nga një herë kur vi i bëj këto gjëra ose flas tek leksionet e kolegëve të mi ose mund të organizojmë diçka edhe në radio që të ngeli. Do të ishte mirë. Do të ishte mirë, me shumë kënaqësi patjetër. Të po vim më i përgatitur. Po për fillim të thoj një dy gjëra vetë. Sigurisht miti i shpellës është pak a shumë i njohur. Po thoj se nga kushdo, edhe nga ata që janë marrë me filozofi përveçanisht, edhe nga ata që nuk i dinë detajet, tjerë është përsi nga superstarët e filozofisë, po thënë. Është Sokrati, miti i shpellës, është për dialektika e mjeshtrit dhe slavit e Hegel, është Cogito e Descartes, janë nga 4-5 gjëra, kështu që janë ato super mitet, me për themit, që është një kutë gjeni, për në finish, është një arritje e madhe e stilisti Platon, që ka emërtuar, ka ndërtuar një nga mitemat më të famshme të filozofisë dhe për te e filozofisë e parë. E dyta ajo që doja të përmendja, shpejt e shpejt, është në formë, është një lloj omazhi, është një formë omazhi, sepse kur doja ta ribëja këtë punë që të merresha pak me mitin e shpellës, nëse i shkruaj pastaj si tekst ose si libër, do të kisha dashur t'ia kushtoja një dikujt që nuk e njoh, një student anonim, që për mua anonim, ka njerëz, po ka emër, po nuk e njohun, po nga cili pash thjesht foton gjatë revolta studentore këtu, ai i cili mbante një pankartë ku shkruaj nuk kanë dalë nga shpella dhe poshtë e Platonit. Që akuzën që pushteti, ku diun, kryeministri i qeveria atje turk u bënte këtyre studentëve dhe njerëzve të tillë si të zbritur nga shpella. Ky student, ndoshta student i filozofisë, nuk e di, e kishte rimerë dhe në mënyrë shumë
të bukur. Mhm. Më duk ja kishte rikthyer si kundër akuzë. Un kam dalë nga shpella e Platon, jam, domethën, për ata që e njohin. Ai që ka dalë nga shpella është pikërisht ai që ka arritur të dihen, kështu që po. Ti je zbritur nga shpella, se i dal për nga shpella më duket shumë për një mënyrë shumë e bukur filozofike për t'ju përgjigjur me shumë elegancë edhe dhe dije akuzave të ose e përçpimit, më saktë, për një përkëmbje së pushtetit. E treta si para hyrje, se ka shumë para hyrje, po dhe shpella ashtu, ka shumë para hyrje. E treta është doja ta bëja këtë edhe për një parsye tjetër, sepse është rasti në Shqip për të punuar pak më thellë, nga që ekziston prej para për disa muajsh, përkthyer Elvis Hoxha ka përkthyer rishkrimin që Republikës, tekstin e Republikës së Platonit të Badjus, i cili ekziston në Shqip dhe hapi pa mund të bëj edhe për krahasimi i dy për versione, teksti i Platonit dhe teksti i Republikës Platonit të Badjus, në Shqip, dhe mund ishte hapi pa për të filluar, për të reflektuar. Shpella është i klibri 7, fillon edhe kështu, ata që s'duan ta lexojnë gjithë po mund të marrin vetëm shumë gjatë, mund të marrin pjesën më të bukur mbas. Mund të hyjnë me direkt tek klibri 7. Tash puna është eksakt. Fillon shpella. Ajo që doja të vëreja unë e para, se do të kemi pamim shumë koherent, më shumë nga duhet ndoshta. Po jemi prapë aty ku e nisëm tek puna e somnambulizmit dhe e gjumit dhe tek puna e veshit. Shpella funksionon sepse ndërtohet, është dhënë aty sipas një modeli teorik, një modeli të filozofisë së dijes etj. Etj. Se nuk është modeli auditiv, por është modeli vizual. Funksionon sepse paraprakisht në horizontin e vet, dispozitiva, po themi, teorike që ka ndërtuar e Platonit, është e vërteta, është një raport vizual. Është një raport drite, elementi së vërtetës është drita, që ajo simbolizohet nga djeli dhe vërtetësia e gjëra shpaloset nën dritën e vërtetë të djelit e tjerë. Dhe e kundërta e kësaj, kjo është realia reale, po të thashë edhe kështu. Dhe realia jo realia pasaj hihet. Hija është ai realiteti fiktiv, realiteti i falsë, se cili mund ta ham sapunin me përgjatë të kam si jo të vërtetë etj. Dhe shpella është ky, është miza skena e këtij disponimi ku vizatohet një lloj hapësire ku i vetmi realitet që duket i qëndrueshëm janë hije, dhe pastaj ekstra shpella, ajo që në frigjish për shkakun është një term që kanë rimar shumë filozofët si Deleuze, Foucault etj. Etj. Për le dehors, ajo për jashtësia, por që unë preferoj ta quaj, do të them, terminologjisht nuk është saktë, por më duket se kuptimi i jepet më mirë sipas kaisia. Do të them, jashtësia ose paskësia, il fuori, për dionë, outside, për the big outside. Okay, po ama, nëse nisim nga një model tjetër i raportit me dijen ose me të vërtetën, siç funksionon në radio, për shumë, nëse nisim nga raporti auditiv, nga modeli i dëgjimit dhe i veshit, jo nga modeli i syrit dhe i dritës, atëherë për shpella e Platonit nuk funksionon hiç. Po të ndërtojmë një raport me dijen dhe të vërtetën, jo në hyqmin e syrit, e shikimit, e vështrimit dhe të dritës, por në hyqmin e të tjera vështisa, e shikojmë që shpella e Platonit nuk funksionon hiç. Dhe ndoshta këtu lind. Po nuk funksionon vetëm metaforikisht, apo edhe konceptualisht. Sepse problemi është që sa është metaforë, ajo. Për shumë i gjatë po të hymë, por do të thënë, për shpella nuk është asë metaforë, të Platon është një alegori kjo të. Platon e pa qëtë si mitë, po si kur të bëjmë një historinit. Dhe është shumë i komplikuar për statusi i këtyre instancave, për nuk është i vetëmja, ka shpesh në vepën e Platonit, i cili nga njëra anë ndërton një diskurs filozofik, i cili duhet e bazohet i tëri tek logosi, tek arsyeja, tek koncept, dhe nga anë tjetër pikat më kyçe të këtij universi filozofik për të justifikon me formën e mitit ose të metaforës ose. Do të thonë janë këto mitokonceptet, po themi që është alegoria, është ajo e përmesme e të dyja, që është shumë e vështirë ti përcaktosh se cili statusi i saj. Dhe pyetja e parë është, ndoshta nëse ka një pyetje të parë për në raport me Platonin e shpellën, pse i duhet kjo për Platonin kjo alegoria e shpellës? Pse në një moment të caktuar atë çka për ta thënë
qoftë do të thotë diçka, pse nuk mund ta thotë me tashmë me një koncept. Tashmë për dialog që komplikon punë, po edhe në rrjedhën e dialogut, ato debate që ka shpesh Sokrati me interlokutorët e vet, pse atë që për të nuk e thotë do të në mënyrën apo do të thotë, është vërtet që nuk e thotë dot, apo ka një vlerë të shtuar shtesë që duhet kalojë nëpërmjet kësaj mizanskenës, nëpërmjet alegorisë së shpellës. Mund të ketë ndodhur që thjesht e ka rithën, se ndoshta themun tani, atë që ka shprehur ai mbi botën e ideve, bota domato tre botët etj. Në një moment të dytë ka përdorur mitin e shpellës për të sjellë të njëjtën pjatë. Sigurisht. Të njëjtë ose më saktë, të njëjtë ingredient në një pjatë tjetër mbase. Po nuk është era te vetme që i bën me pendetojnë bi epilimin. Megjithatë, edhe nga pesha që ka marrë qof në opinion, qof në posteritet kjo alegoria e shpellës, duhet përcaktuar statusi për të ditur, domethënë, ku jemi dhe ndoshta çfarë tenton të na kalojë nën rrogoz, kur thonë që nuk do ti funksiononte në rendin e këmbimit të pelogjik. Po ajo që domethënë duhet të insistoja për një film për në thënë edhe kjo që ka një loj si për ta thëmë me fjalë pak për të rënda ka një loj imperializmi një tiranie të vizives të syrit të optikës po themi në ndërtimin e universit edhe platonian dhe në përgjithsi mund të themi që ajo që kemi trashguar që nga vendosja e doktrinës platoniane dhe përgjithsisht shumë më dominuese deri sot është kjo lloj tirania e vizives, tirania optike e modelit diell drit pamje etj. Deri edhe tek fenomenologjia që do shohet fenomenat që duket shfaqet etj. Dhe kam përshtypjen se gjithmonë gjërat interesante ndodhin kur bën një hap anësh nga ajo modeli përsumdues për dominizm. Unë jam gjithmonë për t'i vënë veshin këtyre zhurmave të vogla që dalin pa për kapaku. Mm-hmm. Pjash kapaku, që për te kapaku të djelit dhe të dritit dhe të vizualist, unë do të nësojë ka shumë gjera interesante që bënë sot në ato, ka shumë nuk jam socialistë, po ato që qënë dhe për the sound studies, për në përshëmë, dhe në ka njerës edhe filozof, historian, që interesojnë bi dimensionin jo të optikës, po të kyrë shqisave tjera dhe në përgjithësi, e dyta që pëzëvëndëson pas e është, që është më e komunikushme, më pesociale, është auditivja. Zëri, tingulli, etjetë. Cili është raporti fundamental, do të cili do të ishe, cilat janë modalitetet e reja të një raporti ti me botën, i cili nuk ndërtohet në ligjin e vizualin, se pamjes, por hap shtigje të reja që janë këto të zhurmë, fitingut. Dhe raporti është ndryshe, për shumë mirë, edhe mënyra orientimit dhe perceptimi hapësirës dhe i kohës edhe i së vërtetës, bashkimet, ndarjet, veçarje në tjera. Kështu që hap horizontet të reja. Po. Kështu që atëherë i takon sfida kudo, nëse dikush është jafta, ribëj shpellën e Platonit, por akustikisht. Në shpellën akustike, nuk e di kërë, po e presim model. E treta, e katra, nuk e di në... Më inspirove me shpike. E katra, ta është pastaj që tipikisht duke qenë alegori, kam përshtu në raport të mirë, nuk është që shpellës japim një kuptim të saktë definitiv. Si një mizanskenë që është ajo, është e hapur për lojën interpretative. Nuk tinë që shpella nuk është një deklarat, është një mizanskenë. Se të ke cila jemi tëftuar të pozicionohemi, si këto që qojnë në film, që në jeu de rôle, dhe kur bënë... Jemi spektator. Si teatr me rolin e edikujt, e pasaj të mund të bësh rolin e kalorësit, ose të armikut. Qartë. Për njerë i partizani, njerë i gjermani, po themi edhe. Kru që në varsi të roleve që më vesh brënda saj, është më shumë një eksperiencë për të eksperimentuar, në mëndë se saj një rezultat, një konkluzion, po themi. Pastaj, e fundit e... A jo që do të bashu, a që doja të evitoja, shpeshtuet, bire edhe tek rileximi i Badiusë, shpelës, Platonit.
normalisht e prisja, e prisja aty edhe tek pa dy interpreton pak a shumë shpellën duke e updateuar se ka bërë një çu adaptim i përshtatit sotme me psikanalizmin e Lacan punë shumë dhe domosdoshmërisht ajo është kursi ku bien shumë njerëz edhe më të mëdhenj dhe pa dy e ka përshtatur shpellën sot si jo studion e radio si gjithë po si sallë kinemaje. E qartë. Ekuivalenti i shpellës sot do të ishte sallë kinemas ku njerëzit shikojnë në ekran ato hijet e lekët e mendojnë se është vërtet. Unë këtu jam radikalisht kundër, sepse si kinefil që jam, si dashurues i kinemas, për mua shkretë e kundërta në kuptimin që unë mendoj dhe jam i habitur me padyshim sepse edhe ai është përgjithsisht është për kinefilë vetë, por që unë jam i përkas asaj shkolle për të cilët ai që ndonjë që shfaqet në ekran shumë më e vërtetë se sa bota reale që rreth sepse flet shumë më gjerë edhe shumë në masë më të madhe për mua ka rënë në atë në rrjedhën e së vërtetës ai që është i pusitur pas ekranit dhe jo ata që kalojnë para kinemas edhe shkojnë në dyqani. Më kujtoj një më kujtoj një miku im tani që më thoshte, a di pse mua nuk më pëlqen aq shumë jeta sa më pëlqejnë filmat. Pse i thash unë? Po sepse momentet më të bukura në jetë nuk shoqërohen në muzikë. Do të thotë sa për pak humor, po në fund lyre ka treguar shumë me këtë që ka thënë. Që jeta e vërtetë do duhet të ishte ashtu. Do të ishte edhe me muzikë, domethënë që e mori. Dhe pa më ndërën, ishte pak e kuptushme me që në fillim, sepse dhe alegoria e shpellës është një alegoria e gjimit. Mm-hmm. Nga Somnambulët dhe talën të mamë, Platon i përmënd, i përshkruan ata të ngujuarit në shpellë, që kanë tipike pësjellit e Somnambulët. Njëre që në fakt kujton se janë zgjuar dhe në pak po flenë. Dhe ondra dhe tyre i marin për realitet. Dhe a i që zgjohet, ishë a i që kësen fato që del nga shpella shef djellin e vërtetë etj. Kështu që ka një aty një dialektikë aty mes zgjimit dhe fjetjes, vetëm se klasikisht nga që Platoni donte të vinte rregulla dhe ligja, ai është për ata për atë që dëgohet. Dhe i dënon, i përçmon, i dhunon ata që i konsideron si të fjetur. Unë jam me të fjetur këtu shumë. Unë jam partizani i të fjetur, kështu që duhet të shpëtoj. Tani të fjeturit. Okej, dakor. Kjo është sfida. Të kuptojmë për çfarë lloj gjumi në mbrojtjen e. Për gjitha duhet bën, domethënë duhet bën një eksperiment mendor. Po sikur ta shohim këtu nga pikpamja e të fjetur. Pastaj nuk po jap kështu imperativa. Po them, për të dalë nga ai interpretimi që është pak a shumë spontan, imediat i mirë pranuar, që shpella e tyre janë ata budallë që s'kan kuptuar gjë, që ushqen me iluzione dhe ky i pari që shpëtoi dorit e drita e diellit dhe është me dituri. Okej, këtë për 2500 vjet që po lexoj kështu. Për çështja çike edhe për provokuese, prapë është po sigurt ta shikojmë pikpamja e avokatit të fjetur, po them. Po sigurt t'ia japim vërtet fjalën dikujt për atyre që janë supozohet të fjeturit, e të shojmë se shtoni e para për. Pe dyta shojmë a e gjithojnë vërtet apo jo, se nështë a kjo shpela është një fantazmim ku Platoni dhe jo aqe për Platoni vetë, po një loj mendimi që është mendimi i Platoni, i është dashur të shpik një loj personajë fiktiv që është aji i somnambulit në shpel, për të mund të shpikur një loj personajë të dytë fiktiv që është aji i të zjuar, të iluminuar, të dalë për nga shpela, për të justifikuar pushtetin pasaj e dhunshim që do të ushtroj eventualisht, ose do të japi tagrin vetes të mund të ushtroj kjo i supozuar, i iluminuar, i dalë nga shpela, i supozuar, i kësyrë tjeti. Kështu që ka shumë për në tekstin, ndaj po qartë. Pragjet e hyrjes për në shpellë, prandaj duhet ta bëj një seminar afatgjatë që dhe të lexoj rresht pas rreshti në fakt. Mm-hmm. Eventualisht me tekstin e greqisht po të mundesh etj, por që ose me disa versione përkthimi, sepse në pjesën më të madhe të rastes, është bërë për shumë mirë, dhe në pjesën më të madhe të rastes ne bie në shpellë pa kuptuar akoma dhe pa pyetur që ku po shkojmë, do të thënë nga na doli kjo. Dhe kemi hyrë për në lojë përpara se të kemi dhënë në akordin tonë për rregullat e lojës dhe personazhet e lojës. Dhe në fakt i kemi dhënë akordin që në fillim. Mm-hmm. Kujtojmë sikur në fund në fakt u bindëm për një akord, një të cilin e kemi dhënë që për që në fillim. Sepse do të thonë ka shumë çuditë aty.
në shkartë. Kur shoha ata një bimjet janë mbyllur të rrymë me vargonjë, janë për nga barë njërë që ndezin pishtarët, po këta që ndezin pishtarët kush janë? Po këta janë të zgjuar apo janë të pas zgjuar vetë? Këta flenë apo janë pjesë e dhunës e pushtetit? Gjithë kjo që është ndërtuar, në një farë mënyrë, për çonë një ide të qartë që ka diçka më shumë se sa ajo që mund të njetë rëndomt. Për këtë, për ky mesazh ne na vjen. Pyetja tani, pyetja është, pyetja në ka apo jo? Në s'ka apo jo? Nëse ka si është, këto janë pyetje ndoshta normale që duhen marrë në konsiderat për të analizuar mitin në tërsinë e vet. Por në thelbin e vet, nëse ne marrim Platonin, e marrim si autoritet fillimisht. Dhe momentin që e merë si autoritet, miti i shpellet merret në konsiderat për të kuptuar se tuash për atë që transmeton. Në vija të përgjithshme, ajo që transmetohet është që ka diçka për te. Tani, nëse lidhet me dritën, kjo diçka e për te, me të parit, ndoshta kjo pjesa e daimonit që përmendëm ne te Sokrati, kjo ndërgjegja që mund të dalin në një moment në pa dhe ti je shumë i qartë se çfarë ke, je, duhet bësh etj. Mos është ndoshta themun një lloj parje të dritës reale të asaj që ashtu se si gjërat janë, dhe momentin që ja transmeton të tjerëve, patjetër që nuk do t'i bëj sens sepse nuk është drita, ata nuk e shohin. Është totalisht e padukshme për sytë e tyre. Domethënë, mund ta lidhim ne dot në këtë mënyrë? Mund të bëjmë çdo gjë sikur. Jo mirë. Jo, lidha bëhet, po domethënë unë nuk do insistoj shumë te lidhat pikërisht sa te kontradikta. Të zgjidhja, do të thënë, modeli siç e tham është previziv, është kjo i dritës i vizuale se etj. Ndërkohë që e vërteta e Pesokrati është daimoni. Po daimoni nuk është asnjë vizual. Daimoni pse duhet të jetë rëndësishme? Pse duhet të jetë pse duhet të jetë rëndësishme që përmendet është vizual, është akustik. Pse për ju është rëndësishme kjo? E para është rëndësishme sepse është rëndësishme në dispozitivin teorik të Platonit. Ideet e Platonit, eidoset, janë, eidos është, këtë është, e kryja, pëthjesht e folje të shikoj në rekisht, hora o, këtë në kërën e thësht, bën eidos. Dhe, kështu që, eidet janë pamjen, në fakt, janë pamjen. Të të përkësurë e shqipë, po themi, eidet janë e vërteta e tjetë, janë pamjen. Kështu që e gjithë, të mos e te përredon, po dhe metafizika, po themi, e së vërtetës, se Platonit është një metafizik optike në këtë pepipamje, është metafizik e pamjes së vërtet, e pamjes reale, irreale, fiktive dhe iluzion. Që raporti me të vërtetën, hyrja në të vërtetën është një raport i iluminimit të mendimit. Ndërkohë që këtu lind kontradikta, sistemet e mendimit bëhen interesante ku hyn kontradikta, aty ku ngjet pastaj. Ndërkohë që vigjilimi i ndërgjegjes së Pesokratit është fal një halucinacioni auditiv, të themi mund të themi, do ka hipoteon, thashë Pesokrati fakti ishte pak i luajtur mësh dhe kishte halucinacione aty, dëgjonte zëra si ata që pastaj bën serial killers, po më tha Zoti shko ose si Abraham që i tha Zoti merr djalin dhe shko therë etj. Dhe nuk është ka dy ose, platforma. Ose, kur i tha Mojsiut, unë jam ai që jam. Jo pak interesante, po. Jam që jam. Dhe shumë interesante që këto e vërteta përmes zërit, e vërteta auditive, themi, është më tepër e vërtet morale. Është një autoritet, është një imperativ shpesh. Është daimoni, Zoti, është formën e urdhrit që vërteton dhe instauron një hierarki bindëse. Ndërkohë që e vërteta optike është shumë epistemologjike, themi. Është e vërteta e pamjeve, e vendosjes ekuacioneve geometriko epistemologjike. Kështu që përmes vizualis instaurohet, po themi, një epistemologji.
Ndërkohë që përmes auditivës instalohet për shumë shpejt një etik, një etik ko juridik. Puna është kur hyn këto në përplasjes, po se gjithmonë dhe brenda Platonit, do të thotë, gjithë tentativa e Platonit është për të harmonizuar këto dy lloje për të vërtetë që ka dhe një ndërthurje në fakt e mitit të shpellës, tani ndoshta sa për ta ngacmuar pak. Ai që doli jashtë dhe pa erdhi dhe i foli këtyre brenda. Po, nuk u funksionon. Ata i thanë. Po, po, akustik, jo, po flas ka një ndërveprim akustik aty. Po, dhe ajo ishte momenti i krizës. Atëherë. Okej, nga momenti dakor, dakor. Dakor. Ndoshta po kishat me vizatimet. Okej. Ose ndoshta kishat ardhur me telefon që shikoj si duket ta ndemës, shikoj, shikoj. Me. E bukur kjo. Ajo ishte. Pastaj unë gjen fundamentalisht kështu. E qartë. Jo anarkik, po kështu populist, po themi, në kuptimin filozofik e betë fjales, jam plebeo populist. Hipoteza ime pastaj e thellë që në fakt ime, nuk është se ishim apo do të thënë i përkas, po themi, asaj rrymë, asaj tip leximi që mendoj që shpella Platon është shumë gjëra të tjera që kanë bërë Platon është një instrument për të siguruar në një farë mënyrë për hakmarrjen ndaj popullit. Është hakmarrjen ndaj popullit është kursi që dhe shumë zgjua dhe që vërtet ka funksionuar për një kohë gjatë dhe funksionon akoma. Është kursi që Platoni i ka ngritur fakti demokratik. Hyrjes së demosit në hapsirën e politikës, në mendimin tim, do të thënë hipoteza më thjesht për ta thënë shkurt, inspiruar nga Ranieri më shumë, nuk është se një asnjë sekret i madh, asnjë originalitet shumë, po ai nuk e di sot për shpellën Ranieri, apo ndoshta ka një tekst, po unë në ato reflektimet e mia arrita në këtë që shpella në fakt është kursi në të cilin Platoni ka dashur që në teori të fus njëri mirë atë popullin Laramand dhe pisët të këmëzbathur kokpalarë, po themi, kur nuk jam për t'i arruar pushtetarve ton epitetin e kokpalarëve, kështu që nga ajo kohë kam vendosur që ta ngrënë koncept dhe të mos edhe ta përdor sa herë që ta kemë mund. Kështu që i revendikoj kokpalarët si koncept, si figurë politike mbi një kështu loj kanular, si thon loj kështu tekstuale që kisha bërë duke marrë një tekst të Marxit, lojta pa duke hequr proletariatin e vura, pa kokpalariatin. Kokpalariatin. Kokpalariati është klasë sociale, është një epokë njerëzimit, është një instancë metafizike etj. Dhe për mendimin tim, shpella është vendi që Platoni i ka rezervuar kokpalarëve ekuivalente, do të thënë, të kokpalarëve në që bezdisin. Është qartë. Tania dyndja e cilve në hapsirën atë agoran, hapsirën e polisit grek, krijonte për Platon një lloj pizdie, si për çdo qeveritar apo tjetër, po them, si për çdo pushtetar, krijonte një lloj irritimi, sepse ata, unë e bëja me topologjinë, se ndër konceptet të tjera kështu çuditshme, që më intereson janë edhe vrimë gropa, gjumi etj. Ka disa të tjera, po janë gjitha kështu ekstra kurrikulare. Edhe do të thënë patjetër që dyndja e kokpalarëve në hapësirën politike të Athenës çelte aty një grop, një humne në rendin politik, të cilin grop Platoni ka dashur ta mbush, ta mbyll njërë mirë duke i dhënë formën e shpellës. Kjo që ideja ime është që asaj gopë që ishte një qarje permanente, Platoni i vë një mur. Kjo e murin, dhe murin ishte ku do shfaqi pastaj ato fiksionin gjasme tjere, dhe do ta inskenoj tanin e tepër të kërpalave si në fakt një turm somnambulësh që tek muri ku me të cilin përballen, projektojnë ato iluzionet e tyre, që duhet dikush që t'u tregojë se nga është rrugdalja, nga është rrugkyrja etj. Dhe që hapësira e politikës t'i gjejë atë rendin e vet. Kjo është thënë shumë e qartë, çka. Shumë trash, po është hakmarrja ime, domethënë si për kërpalarin ndaj arkitektëve të shpellës. Kur të vini me atë punimin mbi mitin e shpellës, do kemi plot gjëra për të dëgjuar, më sapo kuptoj. Vetëm për të dëgjuar. Jemi në minutat e fundit, në fakt më shkruan edhe Johnny. Unë të dashur dëgjues, ishim me Orgest Azizin, një filozof që do ta kemi
me shumë gjas sërish në emision, nëse edhe profesori do do ketë kohë dhe mundësi, sepse nuk jeton në Shqipëri dhe kjo na i vështirëson pak gjërat, por bota është e vogël sot, siç tham, lëvizin gjërat shpejt, kështu që dhe ju mund vini gjithashtu shpejt në Shqipëri. Ne do të ndjekim Ede Un Jam, është një nga këngët e preferuara edhe të profesorit nga Nesmia Pagurusha, dhe e mbyllim dhe për këtë javë. Nga unë Franz Koruni, Zim të mbar. Miru dëgjofshin. Këmbët të mbar, po me mundon një dashuni, tash për çdo natyra kije me vend gjithë kem që helmojnë, por mu po më më shlojnë, ti mundesh me shpetu, të lutën ndihmoj, se jetën ma helmojnë, ky sharap, sharap, do gotë po të shof, për qafuën me te, si spate pa më shirë, me mjone kohmat mirë, kur gjithat një t'i dhash, prej kandjo t'a besi, pse kufje t'haram i ke bo. Kombët s'me mbaj, sa po t'kom pi, druse po vdes, pa dashuni. Tash për çdo nat birakije dhe ven, gjithë kem që elmojnë, por mu po më ngushlojnë, ti mundesh më shpetu, të lutën ndihmojnë, se jetën ma helmojnë, ky sharat, sharat, çdo gotë po të shoftë, për qafuën me te, si s'pate po të shirë, u lëllë e kohë ma të mirë, kur të gjitha ty t'i dash, prej kam jo pa besi, pse putje haram i ke bo. E de jun jam, kam dhe cë mbar, po më mëndoj, një dashuni, nuk dua të vuajm me të ëndër që të dy.